Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Ha një pak o rizë ditë dhe shikoni se qëpar ndoth me trupin tuaj. A i keni menduar ndonjë herë se pse lindorët janë pëthuaj se si gjithmon të dobet me një trup të holë, sekreti tyre është orizi i cili ka qënë baza e djetës të tyre për mjëra vjetë, me oriz nëse dëshëroni të qëndroni në form dhe të keni një trup të hol, zbuloni një minjer të vërtet ari, si nëse është integral, perfekte për të ullur dhe humbër disa pound, me pak fjal në sajt të djetës të orizit, ju detoksifikoni, kishë një fryrin e barkut dhe unë bisni dhe në 4 kg. Të gjitha në saj të këti drithi të shishëm, të ullët në natrium dhe të pasur me kalium. Kozë djatja është një muaj. Avantajët. Keni shfrur stomakun tuaj dhe unë bisni dhe në 4 kg. Orizi ka të njëtën përmbajtje të kalorive, si të makaronave dhe bukës, por ju kënaqë më shumë sepse gjatë gatimit ruan shumë muj dhe shtojt nëse është integruar, atë e efekt është edhe më i math. Për a fërstisht një kile makarona, ka të njëti nivel të ngopjes sa 50 gram oriz, por me gjusmën e kalorive, kjo do të ishte e mjaftuashme për t'ju inkurajuar të hani oriz të të ditë, por është vetëm një nga përfitimet e shumëta të këti dritëdi funksionet kërësore të orizit, treqëmërit të lartë dhe funksion ribalancuës si florës intestinale. Orizi, në saj të përmbajtje së lartë të vitamina dhe B, është një ushim shumë i treqëm dhe karakterizohet nga lehtësia me të cilën, ushqyësit e saj absorbohen në zorë, falë për bërësit të ti të karbohidrateve, Orizi luan një rol regullues në florën e zorëve. Nuk është rastësi që orizi i pangopur për si një ndimës në trajtimin e qëregullimeve gastrointestinale. Orizi gjithashtu regullon procesin e tretjes, parandalon kapslëkun dhe diaren, mbron veshkat. Orizi promovon në reduktimin e absorbimit të acidit urik në gjak. Në të vërtet, rekomandohet në rast të uricemis, nefritit dhe ngërqit. Gana tjetër, përmbajtja e ullët e sodiumi, e bëna të një ushqim ideal për pacientët të cire të vojnë nga sëmundjet e veshkave. Vepron kundër stresit, përmbajtja e lartë e kaliumit, së bashku me atë të vitaminave të grupit B, e bëjnë orizin një ushim të përdorur në momente në lodhjes të veçantë fizike. Parandalon hipertensionin, përmbajtja e ullët e lipideve dhe përmbajtja e lartë e acideve indyrore, esenciale, e bëjnë orizin një ushim të dobishëm në parandalimin hipertensionit dhe së mundjeve kardiovaskulare. Orizi anti-age Në sajtë të lidhjeve egzistuese, mes përbërjes biokimike të orizit dhe strukturës të epidermale, ushimi mund të përdoret si përbërës pas i recetave të bukuris natyrore. Më konkretisht, një se shteme plur orizi është ideale për lukurën delikate dhe të irituar, pas të ajo ka një veprim zbutës freskues dhe anti-inflamator. Ga tjetër, sfera e orizanol që përmban ushqimi dhe pro në lukur si një filtr natyror mbrojtës kundë rezeve ultravjotës. Së fundi është do bishme të mba një mënd se orizi, përmban mba proteina të gjelbra dhe është pa gluten, për këtë mund të konsumohet pa patur kundër indikacione. Lëngu i orizit bënë në mrekulin, kura naturale që nashëron nga së mundit më shqetësuese. Stomaku i njeriut ka kapacitetin për të mbajtur rreth 220 gram ushim. Ati i nevojitet 4-6 në torë për të zbërthyur ushimin në grimsa të vogla dhe për ta tretura atë. Stresat e brënçme të stomakut rigenerohen vetë dhe shumë shpesh. Stomaku është një makineri e fuqishme në gjenerimin e hormoneve. Këto hormone stimulojnë oreksin dhe ndimojnë në funksionin e pjesëve të tjera të sistemi tretës, si që është mëlqia, pankreasi, por edhe truri. Stomaku është gjithashtu linja e parë e mbrojtjes e sistemi të imunitarë. Shqetasimet më të letat të stomakut kanë të bëjnë me pranin e gazdrave, konstipacioni dhe problemet me tretjen. Për kujdesja ndaj stomakut, është elbësore për shëndetin. Lëngu i karotës dhe në nëgjikut. Ky lëngu është shumë i mirë nëse ke një dhimbje barku. Zini 4 karota në 4 gota uj. Shtoni një lukë qaj me në nëgjik të thatë dhe zini disa karota të zbutet. Shtoni pak gjengefil pluhur dhe pak lëngë limoni dhe lëngën pjeni me njëherë sa po të jetë ftohër. Lëngë i orizit kondër diarest. Nëse keni dhimbje stomaku dhe vuani nga diareja, zjeni gjusë më filgjani qaj me oriz në gjasht gota uj. Zjeni orizin për 15 minuta. Kulojni lëngën dhe mbëlsojni atë me mjaltë. Lëngën pjeni të ngrotë. Kore e shkrumbuarat të shkrumbuar bukës Korja e thekura po e bukës është një nga kurat më të mira këndër dhimbjeve të barkut. Shkrumbi për thitë toksinat që e ja atësarojnë stomakun për të bërë më të shish me bukën mund të alueni me pak reqel. Uthull molle Përzini një luk gjele me uthull molle një gotë me ujtë ngrotë. Shtoni një luk gjele me mjallë i cili do të zhjith problemet me tretjen dhe të eliminoj gazrat, kjo kur do të letësoj edhe simptomat e urthit. Pse duhet të alani orizin para se të gatuani? Kur gatuajmë im oriz, jemi mësuar të zjejmë një tengjere me uj dhe të hedim një pjesë të vogël të drithrave ose orizin në të. Në realitet mënyra më e më mirë, do të ishte që të alanit atë para se të agatuanit nga pikpamja ushqyese, orizi është një ushqimi pasur me lisin, proteina, acidi indyrore esenciale dhe kripra minerale të rëndësishme, si kaliumi. Gatimi orizit është i dobishëm për ata që vuajnë, nga presjoni lartë i gjakut, sepse ndimon për të ullur ndjeshëm, nivelin e presjoni të gjakut. Orizit është gjithashtu një drithër e treqme dhe mungesa e glutenit e bën atë një ushqim ideal për dietë. Konsumimi i orizit ndihmon në rregullimin e florës bakteriale të zorrëve dhe kuron çrregullimet e traktit gastrointestinal. Por ajo është e vërtetë që orizi duhet të lahet para gatimit. Para gatimit do të ishte mirë ta lani orizin, sepse ky veprim eliminon nisë shtenë tepërt duke e bër atë më të tretëshëm. Në këtë mënyrë orizi bëhet një ushqim aleat për tretje dhe që nuk krijon probleme për sistemin gastrointestinal. Larja e orizit është gjithashtu e rëndësishme për gatimin e duhur të tij. Duke larë do të kemi një risotto të përsosur dhe asnjëherë të mbingarkuar. Përveç larjes së orizit, ka edhe masa të tjera paraprake që duhet të praktikohen për gatimin e përsosur të drithrave. Një nga këto është që të skuqet të rizi pare se të gatuajnë, një veprim që bën të mundur që kokra të bënd më të barda. Një masë e fundit para prake është që rizi të pushoj në tiganin e ti, me nëzëtës e mbyllur me kapak. Koha optimale është 4 ose 5 minuta. Koha e pushimit do të lejoj që orizi të aromatizohet më mirë dhe do të prandaloj që temperatura e lartë dhe mos dikë që e tyre që e shiojnë atë. Në fakt, orizi duhet të shërbet në një pjatë të ftot. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë që të dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pat video në tonë.